dhe pajtohen, duhet pasur pra parasysh kontekstin dhe duhet kuptuar qëllimet që autori ka pasur dhe synon të arri përmes këti teksti. Duhet ta kuptojnë që këto tekste indoktrinojnë rinin ton dhe qëllimi pra, si që dhe ceka më herët, është që rinia jonë mos ta konsideroj si alternativ islamin dhe të ketë një distancim të tyre nga islami për shkak se qenë ka i dhonshëm, qenë ka me karakter terrorist, apo edhe gjona tjera të kontekstet negativ që autori ka cekë. Kjo është definitivisht shtrembëdrem e i plot i të vërtetës, sepse islami nuk ka të bëj asgjë me terrorizmin, edhe vetë termi terrorizm islamik, dhe thëtë jo vetëm në Kosovë, por edhe në shtetet perëndimore nuk është i lejuar të përdoret, për shkak se unë nuk kam dëgjuar që është përdorur ndonjëherë terrorizmi i krishter, edhe pse gjatë historisë do thotë ka pasur do thotë vepra që lirisht mund të themi mund të quhen me karakter terrorist, por që nuk i është veshur krishterizmit. Ato kanë qenë vepra që mund t'i kemë bërë disa individ, kurse sa i përket gjona tjera, sikur që janë ato që i përmendet sulmet e 19 shtatorit e ndërtimi i xhamijave në Kosovë të tjera, edhe në vetë qarqet përëndimore, ka pasur edhe dyshime, madje edhe vetë kryetari i Italisë ka shprehur dyshim që nuk është e mundur që 19 shtatorë të jetë organizuar nga muslimanët edhe të arrijet me ato shkatrime, por aty që ndron vetë një sipas ti gjithmonë që ndron një dorë e fshehur e shërbime të fshehta perëndimore. Do nuk do të hi tash ta interpretojmë atë, mirë po dojmë të ndalemi tek islamofobia e cila promovohet nga këta autor. Unë mendoj që është koha fundit që të i tërhiqet vërejtja, do thot vetë ministrisë, por edhe që këto tekste do thot duhet të largohen edhe të ndërmiren masa ligjore, të ngritën padin ndaj këtyre luftnxitësve, ndaj këtyre shkelzve të drejtave të njerëzit dhe persona që promovojnë agendat e tyre. Dhe të shkojnë dhe të shkruajnë libra këta persona për ato agentura që janë madje ky tekst që po edhe të tjerët, çfarë e lidh me edukatën qytetare të një klasë të tretë? Çfarë është edukata qytetare këtu? Absolut, kjo është propagandë e ulët, thotë e financuar prej siç e ceka prej çorçeve antishqiptare, por që problemi që ndron tek institucionet.